studentene på en bar. Så bra, det var dumt å prate ikke. Når mitt syn til forhørs med. Med alle ja til tårne, Ameriken. Dieta, unë jam Casey Cooper Johnson, dhëndër I Kosovës, edhe për ndryshe, shumë kam qef me qenë ambasador I Kosovës në Rusi. Për këtë arsye, sot unë jam ardhur këtu, në fshati Gllareva, ku pak më përpara, dy njerëzit janë zgjedhur për kurri diplomatik të Kosovës. Gani Vaseli nga fshati Gllareva është zgjedhur sekretari I ambasadës së Kosovës në Shqipëri. Po edhe Nai Manaj, nga fshati Gllareva, është gjetur sekretari I ambasadës Kosovës në Itali. Naimi është kushërin e zëvendës kryeministrit Ram Manaj, gjithashtu nga fshati Gllareva. Sot jam duke hullumtuar se çfarë është kjo substancë, kjo ilaç veçantë, që bën banorët të këtij fshati kaq avancuar dhe aft për diplomacinë ndërkombëtare kisht. E për me matë këtë kërkim skenstarisht, unë e kam një vegl. Kjo është diplomatofon, me cili mu me ndëgju diplomaci në cicili substancë naturore. Bip! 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 Por gjithashtu, unë kam një test tjetër, ndoshte edhe ma pragmatik. Me cilit substancë që unë kërkoj këtu në Gllareva, unë kam me ushtru qa kisha thonë nëse kish pas një takim me President Vladimir Putin në Rusi. Zoti Putin, me fat Bajram, unë jam duke hullum tuar këtu sot në Gllareva, sepse po du me qenë ambasador në Rusi. Edhe kam dëgju që është një substancë, diçka magjik tu në Gllareva, që e bën njerëz shumë diplomatik. Guri, krejt guri ka këtë. Po qka ka në gurë? Se... Në gurë? Në gurë, ki dhej, masumë ti. Aha. Po, a është diçka veçantë për me bo më të mençëm në gurë? Po, po. Çka është? Që më më kjurë. Hajde, kazëm. Rosa. Veshët në muri? E veshët shpe. Aha, e çka bënë kjo? E veshët del mirë. Pip! Edhe... A duhet me kërku? Qysh me kërku? Qëto? Ju me ti me hungrës dhe me hungrë këto. Sa shesht traj? Sa? 2 euro. 2 euro? Po. Perfekt. Vec pak. Ju me rëkejt vol. Jo. Ja, ja. Qe 2 euro? Kjo është qmimi i vogë për menqëri diplomatik. Pandera. Shumë falemendir prej te. Kaleu shumë. Edhe Kosovo ju falemderon. Aha. Pip! Pip! Ndoshtë nuk është guri të Gllarevës që e bën njerëzit këtu shumë diplomatik. Ndoshtë diçka tjetër. Si uji I Gllarevës. Pip! Tash kanë shumë njerëz prej Gllarevës që kanë hinë politik diplomatik në Prishtinë. Kë ata të manajt, Veseli edhe deshte me këshirë arst. Uji ndoshtë që e bën ma diplomaci këtu, ma diplomatik. Pak bën dhe që më nënë e apë. A muaj me kërku pak uj? Po, më nërë.
Zoti Putin! Ju jeni adresa 200. Nale, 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 faleminderit. Sërst, sërst ujin. Të ma djeta. Me fat, Bajram. Edhe ju kohë me fat. Qysh jeni? Une po du me konë ambasadori Kosovës në Rusi. Që do me shku në Rusi, ambasador? Po, në cilë shtetë je ambasadori Kosovës? Ti, a je ambasadori Kosovës nika? Ju. Jo, jo, në ambasadori këtujt. Arë ndoshtër është ajri? Ajri është i poshë që shumë. Vend turistikë është prajë maj poshë. Këtë Kosovë në ajnë maj poshë nuk e ki kërkun hiqë. Aj, pej bujqësis a shku në politikë. Prej bujqësis ka bo politikë? Po, ka bo në politikë. Ose pej bari, si a kon bari, ka shku ka hinë politikë. Ose pej, ka poshë një mikë të fortë. A shku ati të qipi parë, ku gjinët aty, ku jenë ato dalarët e Amerikës, edhe ka shku ju ka vytë në atë, edhe ka në bonë Prishtinën, asë ka Amerikë, asë ka Britani, për tërë djetë që ka vëtë Prishtinën. Ka ndërtu mirë, a? Ndërtu jo, po kanë hypë në qëllë, gëtinën të shku të Allah e atë në atë. Diku shë të dje kretë, e qështu. Bu më doke mu që ti kishë qenë mas mirëti, mas efektiv, me qenë ambasadori Kosovës në Kosovë. Shtetin këmi botonin, bashkohëm me dhe shtetër qine, qime Shqipëri, me Macedoni, me Marzi, ka i kemë Shqiptarë tonë, me konë vlazën njojt dhe me kalu mirë. Ramonës bërit falla, thunit të Arpantina, sa këse e pa krytë për shatit ku ki lindë. Qa ka hëngër ramë kër ishe e vogël? Mish. Mish, a? Mish, gjindit. Këtë kërkim s'kenstaro politikisht është shumë i loshëm. Ta është përmdu me bo pak pushim me hëngër do të qebapët. E ma është ne vazhdojmë kërkim, humë të use. Shumë undë, shumë undë. Bip, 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 bip. Zoti Putin, mos më shtimi shpyrë matën. Ti kimi në anjovë ti pavarësi në Republikë në Kosovës, me njëherë. Ose kimi bale faqiu me vlahën tonë të madhë. Edhe fuqish me Amerikën. Me fasushme, kush kise ditër që beberi kuq i Gllarevës është kjo i laqë magjike diplomatike. Fantazi! Ska dhe që kjo është i prudhum në Sërbi, është paketim shumë egzotike, patriotike, e shumë e shishme! Po, Rusi! Pretëm se po vijë!